Mblidheni gjithmonë. Okej, zoti Bylykbashi, po ju në çfarë jeni me marrëveshjen? Kur herën e fundit kisha këtu nën kryetarin e parlamentit zotin Gjek Markaj, i cili më tha se po draftoni kërkesat tuaja. E dini sot pra çfarë kërkoni nga PS apo jeni mjaftuar me ato dy komisione? Atëre, ne kemi bërë shumë qartë që kur filloi kjo krizë e parlamentit, që ishin shkelur drejta themelore kushtetuese të opozitës. Marrja në llogari e qeverisë dhe gjithashtu e drejta për të përfaqësuar në mënyrë të drejtë sipas standardit që ka përcaktuar tashmë tradita më shumë se 20 vjeçare e parlamentit që në Komisionin e Reformës Zgjedhore i përket opozitës së vërtet, i përket pjesa kryesore që përfshin edhe të drejtën për të dhënë konsensusin apo për të dhënë veton mbi vendime të rëndësishme. Gjë që Partia Socialiste në të dyja rastet bënte një shkelje flagrante. Pa, ti themi shkurt këto gjëra se tashmë janë të kemi konsumuar dhe stërthuar. Po, këto ishin themeli. Pra, nuk na jepesh mundësia për gjatë një periudhe të caktuar kur ishin depozituar 8 kërkesa, që ishin mbledhur aty njëra pas tjetrës për komisione hetimore. Me jo një numër X deputetësh, po mbi 35, që është detyrim kushtetues. E ka thënë gjykata kushtetuese. Pra lëshoi Partia Socialiste, thonë ju. Dëgjoj edhe një herë, këtu në këtë histori Partia Socialiste ishte në një shkelje flagrante të kushtetutës. E tha edhe Komisioni Evropian këtë gjë. E tha që në Progress Report e tha fare qartë që kjo ishte një drejt kushtetuese e opozitës, një dhe ligji ishte në fuqi. E gjitha ishte për të markohen ndërsa të miratohesh një ligj i cili praktikisht një lloj rregullore kampi për qendrimi, e cila ka për syrin të vras të zhduk të çfaros komisionet hetimore. Si, nëpërmjet mekanizmit funksionimit. Tani ne bëm qartë që atëre rikthimi në normalitet i këtyre dy çështjeve do të bëjë që edhe ne të rikthehemi betejës normale opozitare. Unë ju dëgjova ju të thonë në fillim që paqja në parlament nuk ka asnjë paqje. Jo, që sot që mbledhja e parë në Komisionin e Ligjeve, debatet tona ishin të forta. Mirë, debate minimalisht do bëni, po të paktën nuk ishte ka përcime kangjëllash edhe... Unë besoj që parlamenti është konceptuar si një arenë ku gjuajnë deputetët me këpucë njëri tjetrit. Edhe për këtë quhet se është normalitet. Jo, është kjo tjetra. Për shembull, unë si deputeti Durrësit, sot pata mundësinë që të debatoja në lidhje me aktin normativ që sillte qeveria, ndër të çështjen e që porti i Durrësit nuk do të financohet më nga privati. Po pra e qartë, diskutuat për hallet e qytetarëve të zonës tuaj. Unë besoj që është thelbësore, jo vetëm kur vetëm Durrësakëve. 400 milion dollar do t'i merren shqiptarëve nga xhepat e tyre me taksa në 3 vite të ardhshme, 400 milionë në 3 vite të ardhshme për të paguar vetëm një fazë të parë të portit Durrësit, ndërkohë që ne kemi portin atje. Jo vetëm që po e falim, jo vetëm do humbasim aty, shtojmë dhe 1 miliard e gjysmë shkon fatura finale e portit. Tani ka ambient, ka arenë më të përshtatshme se sa parlamenti për ta bërë këtë. Dhe kjo është detyra ime, dhe në atë moment e ime si deputet dhe këtë do të jetë. Dhe kolegët ngritën çështje të tjera gjithashtu debati, kështu që parlamenti i kthehet asaj që është normaliteti i saj, arena e debatit dhe përplasjes për çështjet e shqiptarëve. Tani